Prej disa ditësh në portin e Durrësit ka nisur rikthimi masiv i bashkëqendetarëve që kaluan pushimet verore pranë familjeve, por edhe i shtetasve të huaj që kishin zgjedhur të kalonin disa ditë në vendin tonë. Entuziast për bukurinë e natyrës, turistët shprehen se kanë kaluar momente të paharrueshme. Të pa interesuar me atë çfarë ndodh me jetën politike në Shqipëri, dikush prej tyre vendos shenjën e barazimit midis dy vendeve përsa i përket çmimeve. Molto bella. Bellissima, bellissima, complimenti. Grazie. Ciao. Bellissimo, troppo bello. Bella l'Albania. Bellissima. E i prezzi? Come l'Italia. Nga në tjetër, shtetasit shqiptarë që shkojnë drejt vendeve që punojnë dhe jetojnë, pohojnë se i kanë kaluar shumë bukur pushimet. U kënaqëm në vendin tonë, aty tani do kthehemi në vendin e duhur për punë. Si u duk Shqipëria? Shumë bukur. Me xhepat zbrazur tani që kthehemi? Jo, jemi normal. Mirë, më ndaj tani mirë. Si Shqipëria ka ndryshuar për mirë? Po, është e si parafërsisht gjithmonë, po pak shumë, jo shumë si duhet. Mirë, shumë mirë. U kënaqët? Shumë. Po ktheheni me xhepat zbrazur apo? Gjithë zbrazur, as gjë s'ka ngel. Si u duket Shqipëria? Shumë bukur. Çdo vit këtu jemi. Ndërsa për sa i përket kostos së këtyre ditëve, preferojnë të qeshin përpara se të përgjigjen. Një mënyrë për të mos dëmtuar imazhin e vendit të tyre në ikje. Shumë mirë, si në Shqipëri më. Më mirë nuk ka. Me xhepat zbrazur ktheheni? Çmimet e lartë? Po, kemi ballë kur jetë punë. Hey, si më kalu? Rrëmuje molle. Pse? Sepse trafiku molle nuk ka as polici rrugësit. Çakullet tamam. Gjani, ku do të shkosh në Durrës? Është trafik. Duhet pak në 2 orë me shku nga këtu deri atje. Po pjesa tjetër përveç trafikut? Kam qenë Sarand në Ksamil, bukur fort. Atje ishte shumë organizim i mirë. Si ishin çmimet? Isha si këtu në Durrës. Jo, në përgjithësi në Shqipëri. Mirë. Ju po ktheheni me xhepat zbrazur? Kjo është një pyetje me 1 milion dollar. Sigurisht. Nga të dhënat operative të autoritetit portuar Durrës mësohet se vetëm në periudhën 16 deri 19 gusht, tragedet që nisen drejt porteve të Italisë janë shfrytzuar nga 25686 udhëtar vendas dhe të huaj, me rreth 6000 autovetura gjithsej. Ndërkaq, në Durrës në të njëjtën periudhë kanë bërritur me tragete vetëm 11000 udhëtar me 2541 autovetura.